Ne jemi sot këtu në Kamenicë së bashku me kryeministrin, kandidatët tonë për deputet, një ekip të shkëlqyeshëm, të cilët do ta përfaqësojnë edhe Kamenicën, por edhe gjithë qytetarët e Kosovës, nesër në kuvendin e Kosovës. Qytetarët këtu tashmë e kanë bërë ndryshimin. Kudo në Kosovë vrehet e ndjehet ndryshimi. Do të fitoni ju mas pari, popull i Kosovës. Në atë momentin që ra prej qeverijës, unë e mendova që t'i shes krejt, me hekër, me shka kopo dalja. Por arsimi, në takoha në arsimi dhe tha, ja tha, ti dush më koni fort, dush më koni kështu, ashtu se adi pun ti prap ka më koni kështu. Dhe më thëmë atë pështu djarin pa dalë në të vetë, besej që të tjere dhe të kohen, një kini më shpesh sa për jiri e armja, e armja sigur. Gjitha biznese që e rrisin prodhimtarin, që shtojnë produkte të reja, që e rrisin punësimin, që zëvendësojnë importin, që e shtojnë eksportin, do t'i ndihmojmë, sepse shteti mohet nga ekonomia vendore dhe duhet t'i gjindet asoj. Kemi nevoj të bëjmë kualifikimin e punëtorëve, sepse një pjesë e madhe e klasës punëtore në Kosovë mësohen në përbiznese, nuk mësohen në shkolla. Pa ta i shkëndesh më mësohen në shkolla. Kostën e aftësimit të tyre duhet me pagu shteti, jo biznesi. Biznesi kontribuon ndryshe, kontribuon me tatime. Pjesa tjetër e fabrika të në kumët, po të një që kina agendën e...